Pavarësisht se nuk i shërben fushatës së tij siç tha, Halim Kosova nuk ka nguruar t'i bëjë thirrje Këshillit Bashkiak të Tiranës të mblidhet për shpërndarjen e apartamenteve sociale në Shkozë, ku gjatë kësaj dëgjese ka ngritur këtë problem për të cilin ka patur jo pak qytetar të irrituar. Po për t'i edhe herë do të marrë shtab. Kandidati i së djathtës ka një propozim edhe për rreth 8.000 apartamente të mbetura stok në Tiranë. Këto apartamente, të cilat rrin bosh, po jo vetëm rrin bosh, po dhe biznesi ka nguros lekët e vet aty, të ketë mundësi që njerëzit në nevojë me ndërmjetësimin e bashkisë dhe me ofertat që bashkia do bëj, të bëj të mundur që njerëzit në nevojë të shkojnë në këto apartamente. Familjeve me ndihmë ekonomike, Halim Kosova ju premtoi edhe shërbime pa tarifa për çerdhet dhe kopshtet, ngritjen e qendrave sociale për ta dhe pensionistët, si dhe menca ushqimore për njerëzit në pamundësi ekonomike ekstreme. Por këto Kosova i sheh si zgjidhje emergjente, ndërsa për ato më jetëgjata i thotë se duhet reduktuar varfëria dhe rritur punësimi, duke bërë edhe një tjetër propozim për këtë. Bashkia do të ulë taksat për bizneset që punësojnë njerëz nga shtresat në nevojë, duke dhënë i pari shembullin. Ti që ke për në kryetar bashkia, se kryetari kam zonë vetë. Bindjen më të madhe në realizimin e propozimeve që bën, Halim Kosova, që sërish nuk e quajti veten politikan, e gjen tek vetbesimi si menaxher. Bashkia e Tiranës do ketë një njeri që me një staf të përkushtuar të bëj maksimumin e asaj që duhet për qytetarët, sepse vërtet dhe sot jemi vonë.